Grupi i syri i televizion është përballur me një situatë të pazakontë në Rogozhin. Teksa gazetarja e syri i televizion Marsi Koreshi dhe grupi i xhirimit po ndiqnin një aktivitet të thirrur nga kandidati i Partisë Socialiste për bashkinë e këtij qyteti Edison Memolla, janë hasur me kërcënime dhe presione të paprecedenta nga persona të lidhur me kandidatin Memolla. Ky i fundit kishte mbledhur për takim në lokalin e tij në qytet, punonjës të administratës, mësues, infermier, punonjës të bashkisë në funksion të zgjedhjeve të 23 korrikut, të cilat do të zhvillohen sërish pas shpalljes së pavleshme të procesit të 14 majit. Grupi i xhirimit të syri televizion po filmonte nga jashtë të takim, pa cënuar privatësinë dhe pa shkelur pronën private, por reagimi i njerëzve të Edison Memollës ka qenë i paprecedent. Fillimisht një person është afruar me shpejtësi, me një makinë me targa italiane, duke intimiduar direkt dhe me gjuhë kërcënuese gazetaren dhe grupin e xhirimit të syri televizion. Kulmi ka arritur gjatë transmetimit live të gazetares Marsi Koreshi, ku personat të tjerë ka ndërhyrë gjatë transmetimit duke shtyrë grupin e syri televizion dhe duke i kërkuar logari gazetares që po kryente punën e saj. Këtu me këtë makinën, ja, por shikoni edhe që një problem, ju lutem, na lini të bëjmë punën, jemi live. Të ofendovët. Jemi live, sigurisht nuk ka nevojë. Si dul, të ofendovët, thash gjë? Zotëri, të lutem. Të lutem, të lutem. Shoferin, grupin e xhirimit, të syri televizion, ju nuk e prekni dot. Jemi të autorizuar. Ju lutem, grupin e xhirimit, të syri televizion, nuk e prekni dot. Jeni ri, a mund ta lëshoni këtë zotëri mos na preki grupin e xhirimit? Ju lutem tani, vazhdoni punën tuaj. Ju lutem, zotëri. Ka një takim organizata e gruas. Jo kryetari bashkisë, çfarë ngatroni kryetarin bashkisë? Po si më? Ka takim me njerëzit. Në është fushat. Po më është fushat. Është fushat, është takim elektoral. Atëherë nuk ka, pas ka problem të gjithë. Jo, të lutem dhe herë. Të lutem. Dhe kur thua që i ka thirrë kryetari bashkisë mua, më nuk më duket lajm i rregull. Presioni ndaj gazetares gjatë gjithë transmetimit ka qenë i vazhdueshëm me persona të cilët xhironin gomat e makinave, tiksa i afroheshin në mënyrë kërcënuese grupit të xhirimit. Dy makina që kanë qenë gjatë gjithë kohës duke, le ta themi, na presionuar në këtë lloj forme, të dyja këto makina duke na vënë në presion gjatë kohës që jemi live. Në këtë situatë, gazetarja e syri televizion është detyruar të kërkoj ndihmën e policisë së shtetit. Alo, përshëndetja. Dhe jemi duke bërë një raportim live, por gjatë gjithë kohës kanë qenë persona që na kanë kërcënuar, disponojmë edhe video të kërcënimeve të tyre që të largohemi, nuk e di nëse do ishte e mundur që të vinte të ishte pranishme policia pasi ndjemi të kërcënuar për sigurinë tonë. Ne ndodhemi në këto momente te lokal Memolla në bashkinë Rogozhin. Po, lokali i kryetarit bashkisë Edison Memolla. Jemi televizion i syri televizion. Jo, falenderoj. Pas disa minutash ka mbritur policia e cila ishte informuar nga grupi i syri televizion për kërcënimet dhe presionet nga ana e njerëzve të Edison Memollës. Ky i fundit në kundërshtim flagrant me ligjin, po përdor të gjitha asetet shtetërore dhe punonjësit e administratës për zgjedhjet e javës së ardhshme, dhe përveç kësaj ai ka rekrutuar edhe persona të tjerë problematik, të cilët në mes të ditës morën kurajon të kërcënonin dhe ushtronin presion ndaj gazetarëve të syrit televizion.